Rikthehemi sërish bashkë për shkuar tani drejt për së drejti me kryeministrin Rama në asamblenë e zgjeruar të Partisë Socialiste kthyer nga Vlora. Për të nisur nga fluturimet në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, i cili, siç e dini, do të jetë një aeroport që do të operohet nga aeroporti ndërkombëtar i Myniut. Ndërkohë që përveç planit të punës bërë përpara nisjes punimeve, tani më kemi edhe dy mundësi të reja shumë të mira që do të jenë një vlerë shtuar për aeroportin e ri ndërkombëtar të Vlorës. Nga njëra anë, kompania është në prag të firmosjes së një marrëveshje me një ndër kompanitë më të mëdha europiane për mirëmbajtjen e avionëve, dhe kështu do të kemi mundësinë që të krijojmë një sektor krejt të ri të aviacionit civil këtu në Shqipëri, edhe për mirëmbajtjen e avionëve, ndërkohë që nga ana tjetër, duke qenë se Shqipëria tani më prej një periudhe, prej thuajse një viti, është në vendin e parë në klasifikimin e aviacionit civil evropian për rritjen e numrit të pasagjerëve, Agjencia Europiane ICAO ka vendosur që në Shqipëri të hapet edhe Akademia për kontrollorët ajror, që është një tjetër sektor i ri që krijohet këtu në Shqipëri, por kjo do të jetë një akademi ndërkombëtare natyrisht, dhe mendimi dhe vendimi ynë është që këtë akademi ta hapim këtu në Vlorë, pranë aeroportit të ri të Vlorës. Në vazhdim e takimeve që kemi zhvilluar së bashku me sekretarin e përgjithshëm dhe drejtuesit e qargjeve, që në këtë rast sekretari i përgjithshëm është edhe drejtues i politik i qarkut të Vlorës, dëshiroj që të ndaj edhe këtu në këtë asamblet zgjeruar të qarkut të Vlorës disa mendime lidur me situatën aktuale, që si pas meje është një situatë shumë pozitive në aspektin e të dhënave të ekonomisë, dhe jo vetëm të ekonomisë, dhe nga ana tjetër, pa tjetër edhe dy fjalë në fund edhe për situatën politike. Por duke filluar nga ekonomia, dëshiroj të vë theksin tek disa të dhëna që janë të thjeshta dhe domethënse, duke filluar nga fakti që Shqipëria këtë vit po shkon drejt shifrës 10 milion turist brënda vitit, e cila është një shifrë shumë, do me thënë se jo thjesht në vetë vete, por edhe për të gjitha të që kemi mundur të ngremë dhe imë sot, pasi rritja e turizmit nuk është thjesht e lidhur me natyrën, se natyra aty ka qënë edhe për para, por është e lidhur me një zinxhir sektorësh dhe faktorësh. Dhe pa diskutim që kjo shifër e këti viti është do me thënë se edhe për atë që vjen nesër. Nëse deri për para pak vitesh do t'ishte pa imaginushme që
ne të arrinim 10 milion turist në vitin 2023, po ka që pa imaginushme mund duket sot, por tjenit sigur që po ka që realizushme do tjetë nesër, nëse ne do të vazhdojmë të bëjmë gjëra si duhet, me këmgullje dhe me durim, që brënda vitit 2030 ne të arrim në 20 milion turist. Dhe në mos më tepër akoma. Ama për të arritur në 20 milion turist, na duhet të bëjmë shumë më tepër akoma në të gjithë komponentët e këtij zinxhiri, të cilët shtrihen që nga investimet publike tek ato private, por edhe tek të gjitha kapacitetet e tjera për rritjen e cilësisë shërbimeve. Një tjetër shifër shumë domethënëse për pasqyrën e aktuale të situatës ekonomike është borxhi publik. Ne për shkak të tërmetit, për shkak të pandemisë dhe të thellësisë së këtyre krizave u gjendëm në kushtet kur na u desh të rrisim borxhin në mënyrë shumë të konsiderueshme, deri afro 75%. Me buxhetin e vitit 2024, për cilin do t'ju them disa gjëra kryesore, ne njëkohësisht kemi një ulje të borxhit në rreth 60%, që do thot rreth 15 pikë më poshtë. Rritja e investimeve nga njëra anë dhe ulja e borxhit nga ana tjetër janë një tregus shumë kuptimplot i një situate ekonomike për cilën Fondi Monetar Ndërkombëtar ka theksuar se ekonomia shqiptare është nga më rezistentet në rajon. Dhe kjo rezistencë ekonomisë shikohet edhe në komponent të tjerë, por unë dua të sjell këtu në vëmendje inflacionin. Ne kemi pasur si të gjitha vendet e tjera rritje çmimesh, por kemi pasur qysh në krye të herës dhe deri më sot inflacionin më të ulët në rajonin tonë dhe një inflacion nën mesataren e inflacionit në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, inflacioni tani më është futur në një rrugë progresive ulje dhe besojmë që vitin e ardhshëm do të kthehet në normën e tij të zakonshme midis 2 dhe 4%. Ndërkohë që kemi një monedh shumë të fort, pikërisht si rezultat i forcimit të ekonomisë. Shumë thjesht, ne e kemi rritur pagën minimale në 400.000 lekë të vjetra. Por sot, për shkak pikërisht të monedhës fort dhe një ekonomie rezistente, ne kemi një pagë minimale që nuk është thjesht 400.000 lekë, por është 400 euro, çka nuk ishte rasti deri pak vite më parë. Njësimi i lekut me euron e ka rritur edhe në këtë drejtim vlerën e pagave. Paga të cilat vitin e ardhshëm do të kenë një rritje të re domethënëse për dytin vit radhazi dhe për të cilat ne kemi vendosur 400 milion euro në buxhet. Për të rritur më tutje pagat për mjekët e përgjithshëm, për infermierët, për mësuesit,
për punojnës të rendit, për forcat tonat armatosura dhe për të gjithë punojnësit në administratën shtetërore.